Përshëndetje të dashur miq, sot do të përgatisim peshk me domate të skuqur. Përbërësit janë domate, urdhra, limon, peshk, miell, krip dhe vaj. Si fillim i hedhim krip peshkut dhe i kthejmë në të gjitha anët. Si kemi kriposur peshkun, hedhim vajin në një digan dhe fillojmë ta lyejmë peshkun me miell në të dyja anët. Dhe tani e mbulojmë dhe e lëmë të skuqet në një krah. Pasi i kemi skuqur në një krah, i kthejmë në krah tjetër. Dhe tani i vëmë kapakun, presim tomatet me gjysmë. Presim dhe urdhrat. 2 thelpi dhe tani shtojmë domatet dhe urdhrat dhe tani përzjejmë shtojmë gjysmë gojë ujë, grim pak majdanos për t'ia hedhur sipër, shtojmë pak krip, shtojmë pak piper, shtojmë gjysmë kopre limonin, shtojmë dhe majdanos. Dhe tani i kthejmë. Si kemi hedhur të gjitha, i lëmë dhe 5 minuta dhe kemi gati. Këtu kemi përfunduar së gatuari dhe tani e heqim. Tani e ndajmë në një pjatë e shoqërojmë me çfarë të duam. Mund ta shoqërojmë dhe me sallatë jeshile. Ky është përfundimi të dashur miq. Nëse u pëlqeu më lini subscribe, shihemi në videot e radhës. Ju faleminderit.